Rikthehemi në Kapital në pjesën e fundit, tani jemi te tribuna politike, Shqipëria në dy tregues që u publikuan këtë javë nga Transparency International doli keq, doli më keq se vitin e kaluar në krahasim në lidhje me indeksin e perceptimit të korrupsionit nga publiku i gjerë. Një tendencë në rënje që prej vitit 2015 ka një ngjashmëri edhe Partia Demokratike në mandatin e dytë në vitet e fundit filloi të binte pikërisht në këtë tregus. I tregusi, perceptimi i publikut për rritjen e korrupsionit në radhët e administratës është në rritje. Përse ka ndodhur kjo? Çfarë ndodh në fakt përsëritë lami do ta? Leximi i parë që teza që duan dy mandate që një qeveri të konsolidojë programet në rastin shqiptar nuk funksionon pasi mandati i dytë është mandat vetëm konsumues, nuk është mandat prodhues. Këtë gjë kanë faktuar qeverit gjatë gjithë 30 viteve në këtë ndryshim sistemi që ne kemi dhe në këtë kolaps është futur edhe Partia Socialiste. E ka kapur sindroma e konsumit të mandatit dytë që nuk ka çfarë afron më, ka zauruar, ka shtëruar, ka konsumuar çdo mundësi, aftësi, burim njerëzor, ide, motivacion dhe vazhdimi, mbajtja, inercia është edhe më shumë kosto. Në Zorko? Unë thash në termat përgjithshme. Unë thash që duhet të ishte një përfaqësues i Partisë Socialiste në panel, nuk u bë mundur. Në termat përgjithshme që kjo klasë politike vjen nga njëjtë origjinë. I ka konsumuar që të gjitha dhe jemi në ciklin, domethënë jemi në fundin e një cikli, domethënë për të një klasë politike që për 2 anët për mua ka mbaruar. Kështu që rënia domethënë është kështu. Çfarë do të thënë kam vëruar që do të vinë një forcë ose do të duhet vinë një forcë tjetër politike? Ose jemi futur në kolaps, është pesimiste, është vetëm. Çfarë do të thënë që ka se edhe ti vetë thua që nëse janë e kanë mbaruar ciklin 30 vjetësh dhe ti je zotëri, nuk e zgjidh disa probleme thelbësore. E kupton për shembull, nëse ti prej 30 vjetësh nuk e zgjidhur problemin e pronës, ti je natë e mirë. Në qoftë se ti prej 30 vjetësh në fakt korrupsioni është më i madh si profesional, arsim shëndetësi. Ti je territor. Në qoftë se ti nuk ke garantuar siguracionin shëndetësor, domethënë për popullsin, ti prap domethënë prej 30 vjetësh janë shumë për një qoftë për PD-n apo qoftë për PS-n, në qoftë se ti nuk e zgjidhur këto, atëherë këto parametra mbajnë një popullat. E mban prona, e mban shëndeti, që mban tjetër? Arsimi. Arsimi. Atëre, që se këto tre kolona ti i ke thyrë, mu s'po the përsa kolona tjera për cilë shkruaj papushim në gazetë, që ne kemi thyrë dy shtyllat që mbajnë strategjin kombëtare të çdo vandi. Kam bërë dikur të mua betë edhe me doktor Berishën për të punë, dhe i thash, vjen vërdal kotë, sepse çdo vand, po së respektoj dy shtyllat të cilat janë, modernizore resurset që kanë lënë parë të tupë, që nëse kanë mbjell tokën me gomar të mbjell me traktor, dhe shiko qa pozicioni ke ndaj të tjerve, shikoni për shumë. Tani, pse me ndonë ti që do ikësh për para dhe zdo vesh në korup, do mbjetosh me mënyrat tila, në qopë se vëndë jo të eksportet më kryesore për shumë li ka minerale. Minerale ti e di që s'për të qoj me kamion, nga e bulqiza jote për shumë. Minerale duhe në hekuru dhe vapor, sa në gjerat randa. Që pëse ti sot për 30 ditë s'ka zi kilometre grudhë dhe s'ka zi port, ti e kupton që arsim s'paske, profesional, ti shëndetsin se paske me siguracion, ti pronën e ke kokolepsur, ti ato, do më thënë, strategjin kombëtare ke thyrë, tani më thuaj mua ti, këto persona, unë gjithë një përmën një shëmbull, dikur kam pytur Andraotin si nga ustalarët e vjetër të nësaj pune, dhe aji që ishte me klasën e vjetër se i kështë e ngram vetë, dhe shiko dhe shpëtim të një bank mund të bësh për 24 orë, ta i klasë politike do shumë vitet të bësh, ta. Që do të thotë edhe shumë vitet të gjbash. Së mund të heqesh me i dorë, lapsi. Mirë po 30 vjetë janë të mjaftueshme, që këto tre probleme që thamë, ti mund të vazhdosh edhe 30 vjetë tjera, por thelbi do të përkeqësohet, sepse ne po vjem puna që, për shumëll, në qo se në 90-ën, dhe në 2000-i duronim këto, se i lachet ishin 2 lekë. Se, do më thënë, shërbimi ishte ende, do më thënë, i pa të coptuar. Sot këto probleme janë agravuar në një mënyrë tillë, që ty do të paguash si evropian me, për shumë, ti mund të mbajesh të shtëpin të ndër në 10-ën me 100 dolarë, sot duhet 1.000 dolarë, sot me 100 dolarë zve të do të gjikundi. Pra, këto probleme, të tre probleme kapitale janë agravuar. Kështë shëkeria do gjej forma mbjetese nga cila me turshme është arratisja nga vendi dhe me normali është aji korupcioni pa fundëm. Do me thëmë, si shtot një miku imi vjetër deputet, që kemi 30 vjetë që i shesim domatet kalbura njëri tjetër. Ja, kjo është historie. Saljani, një tregus tjetër i Gazetës The Economist,
reston Shqipërin prej shumë kosh, nuk ka dalë në njërë nga zona e vëndeve me demokraci hibride. Nuk është në izbulim, nuk është se ne e thamë Britanikët, ne jemi të ndërgjeshëm për nivelin e zhvillimit të demokracisë në vëndin tonë, por gjithësësi, kur flitet për demokracinë, sigurisht nuk është fjalla vetëm për qeverin, është për klasën politike, është për të gjitha palet, apo jo? Çfarë është për institucionet, po duhet se pak më përpara u shmang Transparency International, e cila është një organizatë jo afër së djathtës, edhe ndërkombëtarisht, por dhe këtu e rendit Shqipërinë pothuajse nga 2016-a, 40 e ca vende më poshtë se sa ka pas një ngritje, më thënë drejtën, në fillimet e qeverisjes së Partisë Socialiste, tani jemi në një pikjat të plot, po thashë 40 e ca vende rënë. Kjo tregon degradimin e qeverisjes gjatë mandatit të dytë. 9 vende dyt, nëndë jo, vende, nga viti kaluar. Thash nga viti kaluar. E mata nga 2016, pra 2016 deri sot ka 40 e ca vende. Pra ka qenë vende 68 mos gaboj, është 106. 6. Pra janë është një rënje pikjat e cila ka shkuar në vendet në barazim me vendet e Afrikës, në fakt që është në një situatë të rëndë dhe nga ana tjetër të gjitha këto, edhe kjo që thoni ju, edhe indekset e tjera apo raportet e tjera si Departamenti Amerikan i Shtetit për narkotikët, që thoshte është kryer qendër rajonale për trafikun e drograve të rënda, e vendosin Shqipërinë në një pozitë ku tani më edhe ndërkombëtarisht qeveria e Shqipërisë, ajo është përgjegjëse, po goditet, po themi, nga të gjitha frontet, nga të gjitha anët, duke nxjerrë në pa tentativën për autokraci apo për autoritarizëm të theksuar të Ramës për të marrë institucionet, se opozita sot nuk është se është në institucione, nuk ka përgjegjësi brenda institucioneve, jemi duke kryer funksionin tonë në mbrojtje të interesit publik, duke treguar këto që sot po i thonë raportet ndërkombëtare. Kur i thoshim dije që ishim në parlament, thoshim po dhe ju jeni soj, po dhe ju jeni aty, po çfarë po bëni ju e tjerë e tjerë. Ne po themi që Shqipëria nuk ka një demokraci funksionale, nuk ka një demokraci ku institucionet të funksionojnë, nuk ka një ndarje të balancimit të pushtetit, ka një përqendrim të gjitha pushteteve në një dorë. Ne mendoni që s'ka asnjë përgjegjësi. Ja u kalon Partia Demokratike dhe opozita që Shqipëria realisht sot nuk diskutohet që demokracia është hibride, nuk është e vërtet. Nuk ka asnjë përgjegjësi partia politike? Po pa diskutim që Partia Demokratike? Pa diskutim që nuk ka se kapjen e drejtë. Nuk ka. Po jo fare. Pse? Ja po ju them unë, cilët i marrim indikatorët me radhë. Partia Demokratike votoi reformën në drejtësi me të gjitha votat apo jo? Duke dhënë edhe propozimet e saj. Nuk bëri Partia Demokratike që të shkelej kushtetuta për të emëruar prokuror të përkohshëm. As që të emërohet kryespektori i KLD-s në i inspektoratit lartë drejtësisë në shkelje të ligjit. As që të emërohen drejtues institucionesh si Dvorani që nuk është magjistrat që të rrinë në mënyrë të përreshme në KD. Pra të gjitha këto bëjnë që një prej pushteteve të ka balancën e pushtetit si opozita që bie demokracia në Shqipëri është në parlament, ta mbyll nëse mundet, në parlament edhe në qeverisje, pa diskutim, tani më edhe në zaptimin e pushtetit vendor është Edi Rama, dhe nga ana tjetër, po ju them së fundmi, fare, nuk ka ndodhë njerë që Këshilli i Evropës të qojë në një liqë në Venecia, si që ka ndodhë së fundmi me paketën anti-shpifje, që Edi Rama kërkon që edhe një pushtet që nuk e kontrolon, që është media, që janë portalet, të tentoj të vendosë në hyqëm po themi, apo në kontrolin plotësisht të ti, apo të zgjedhurve të ti në një institucion të kontroluar prej ti. Kështu që të gjitha janë element që e bëjnë autoritarë dhe bëjnë demokraci i bride. Shqipëria demokraci i bride, Saljani nuk e pranon që të ketë një farë përgjithsie opozita. Pa tjetër që qeveria është problemi kryesor, edhe si kur gjërat ishë ndryshe, edhe si kur opozita ishte brënda sistemit politik. Me gjitha të, ka vënd për të shënuar diçka? Apo përjashtohet krejtësisht opozita nga në një përgjësi? Shiko, këtu bashkojme Nazarkon për të thënë që me pafsin kapjen, korruptimin, ngeljen e vënd, mbylljen e gardës politike, elitat që nuk qarkullojnë, ne duhet të fillojmë të themi më hapur dhe të shoqërojmë e fakte do ishte e mira, faktikisht si gazetar që ne jemi Republika Ambasadorësh. Kjo vitin e fundit është, po thuajse është vërtetuar. Jo me prova, në thënë, kuptimin direkte, por që zgjedhjet e votimet e 30 qershorit, i mbajtin këmbë Shqipëria dhe BE-ja, këte e pamë gjithë. Dhe në këtë aspekt, në fakt, gjatë 30 viteve, kam pasur zë vendimtar
ambasadorët, jo si këtë, jo si këtë. Gjithmonë kemi pas legjenda 2005 ndryshimi pushteteve, po në fakt rezultati i zgjedhjeve 2005, po ta shikosh, përjashton hiç lësinë, jer që ishte goxha shkëputje e madhe, edhe Milo Gjinushi dhe Ceka e hëngrën e PS-n. Kupton? Sado ambasador, sa ambasadori amerikan atë kohë ishte pozicionuar kundër ish kryeministit Nano. Por ajo për mos shmangur pyetjes. Edhe nëse do ta quajmë një qëndrim radikal ligjen e mandateve. Ë? Po është një qëndrim radikal. Jo, jo, dhe që mund të mos ta bënte vetë dënueshëm, domethënë të gaboj të themi, duhet të kemi parasysh një gjë që nuk e kemi rrokur shumë në emisione që ligje mandateve kolektive nuk ka. Ajo është e paligjshme. Domethënë, mandatet u çuan nga kryesia e kuvendit, nga zoti Ruçi në KQZ, të gjitha në blok. Dhe u çuan për një përplasje brirësh, domethënë që ju do bëni këtë, por ne po ju bëjmë këtë. Shka. E para dhe e dyta, 30 qershori. Edhe kjo mund të... edhe kjo është pjesë e kësaj demokracisë, ë? E këtij niveli të kësaj demokracie. 30 qershori, ashtu siç e kemi, siç e konsumojmë. Tjetër patjetër. Dhe 30 qershori mund të rikuperonte këtë, të themi, radikalitetin, ekstremizmin e opozitës. Me një shtyrje, me një ullje të palve, me një rihapje të tryezës politike dhe të dialogut politik. Ne s'kemi gjykatë sot, ne s'kemi dy gjykatë, gjykatë lart, gjykatë kushtore dhe që do shkonde me institucionet. Jemi në situatë që s'kemi institucionet të formuara ende. Prandaj çdo çështje shkon në Venecia, është bërë. Nuk është ajo që shkon në Venecia, nuk merr vendim si fundimtar se s'ke gjykatë kushtet, po s'ke gjykatë lart. Jeni në situatë që kurse jo vetëm atë do të them për korrupsionin, në çfarë thuaç. Po ajo që për të thënë për dalluar është që problemi kryesor ka drejtësia. Unë nuk akuzoj asnjëherë qeverinë për korrupsion të madh apo të vogël. Qeveritë janë kudo të korruptuara pak apo shumë. Ajo që mungon tani është drejtësia dhe kjo dihet. Shpresojmë që tani të ndryshojë. Çështja që është bërë shumë, që kem pak është bërë më shumë korrupsioni. Patjetër, ne ajo ta mbaroj, do të them për drejtësinë gjithmonë, pastaj pak shumë nuk e masim dot Ervi në kuptimin e korrupsion ka pas. Jo, po themi për raportin, po, raportin. Po, nëse një çdo qeveri në botë ka korrupsion, pra korrupsioni ka korrupsion në qeveri. Sistemi tani i qeverisë son i shitëri gati në korrupsion. Poshtë një herë tatimor drejtoritë të shkallë, drejtoritë më dha, të dyta dhe të treta, është metoda më e mirë për të bërë lekë. Si? Pse ku matet kjo? Matet, do me thëmë, ku të gjithë të rinë duan të punojnë në shtetë. Paga në shtetë është 30, 35.000, 20.000 lekë të reja. Të gjithë duan të punojnë, privati ka pagat më të larta. Pagat më të larta. Po ti s'ke specialist, pra këtu është problemi. Nëse problem të jetë me katakolonën, po thosha pse të gjithë të rinë shtatë e ka të korrupsioni, thotë që njerëzit duan të punojnë në shtet, sepse kanë kryes është profesionist edhe vetë të shtetit, është kërkesa minimale. Është ajo është tjetër gjë, po më thën pa mund të bëhemi pasur. Po, unë kam besoj një gjë, shiko. Duke thënë këtë, për ata që janë partiake ashtu. Ajo e transparencës, ajo është një organizatë serioze dhe gjithë pranuar nga gjithë bota, kështu që përfundimet e saj duhet të respektosh. Por kjo është pengon të analizosh, sepse për shembull merren 9 vende, mund bie edhe 19 vende, edhe 25. Dhe unë që jam brenda shqiptar, e di pse ka 25 vende, po bëj avokat në djallit. Pse? Sepse në momentin që ti mbushat formularin në SBS, ai thotë ka opozit parlament, s'ka. Po spati ti do marrësh pikë minus apo? S'ka lidhje fare me këtë. Kjo nuk ka, e kupton se këta janë mësuar, por nuk dinë lexojnë numrin. Ta lexojnë se 15 me 85-ën, e kupton, janë ustallar. Për shembull, nëse unë vetëm në një vend. Unë jam, do të fal edhe një herë, ju dëgjova apo shiko se ju perceptim korrupsion është atë. Jo, jo, ora zotrin, një minutë. Është ngjim me forcat tona. Një minutë. E dyta të rendita degradimi. Po ne jam analist unë di. Kupton ti je politikan demagog quhesh. Ti quhesh demagog patjetër. Po ju ka ngjim me forcat tona. Ka stofin e vetë demagog. Jo, jo, tash shpjegojmë me forca tona është kjo. Ajo ka, jo, nuk shpjegojmë. Ajo ka... Unë jam një inspektor i SBS, po flasë për dëvojnë. Indekset të përcaktuara qartë. Indekset jam plotësisht përcaktuara. Dhe unë anë i them kështu, adhe që këtu po, ky vendi ku po vete unë si inspektor, ka opozit parlament, jo, thote, hiqi minus një pikë. Ky vendi që po vete unë, ka gjukat lartë, thote, jo, thote, s'ka, hiqi 5 pikë, thote. Ky vendi që po vetë unë, thot, sa e ka shtypin të shpërndar në fshata në qytet, sepse është shenjë ashtu, nuk e ka, thot, e ka 30%, thot, shtypin gjithi për ditë shmër 0, hiqi dhe një pik tjetër, thot, e. E kupton? Këto të gjitha, pa diskutim, unë që ditë pëse se ka nullu në vendin e 160 Shqipërinë. Sepse të gjitha këto elemente ekzistojnë. Pra, burokrati i OSBS,
Se po të ishte kështu, si shtonë këta, të një fillon e pjesa kështu. Në momentin që ky institucion është kryuar nga bota, bota ka dhe ca organet tjera më seriose, dhe i thot e shiko, po, pa diskutim, se këto do të tremni në ramën, po dhe shdoj njeri normal. Pa i thot jo, me marveshjet plot me Evropën dhe Amerikën kemi lënë opozitën jashtë, se s'do të vinë zgjedhje për një acarë syë banale, sepse humë të ka që kishtë ndarë votat dikur rrugës, dhe ju mbush mendi Amerikës dhe Evropës. Pandaj thot letjen këto minusat, thot aji, që qëndronë tje, se ju thash dhe një herë, që do me thënë, ti thua këta, po kam dhe unë, thot aji, ti ke bërë një ekspozim formal të elementve të asaj. Ajo që them unë, që di unë më mirë se OSBE-ja, dhe më mirë se klasa politike është këtu, dhe që thash që parë, që mos i gjej mendja politikanët e dy krave, ka ardhur fundi i një klase politike dhe ka shumë kohë. Dhe është i vonë. Bile ka vdekur, po nuk bile nuk mbanë erë, janë edhe vdekur që s'mbajnë më erë. E kupton ti? Se zakonisht vdekurit e freskët mbajnë erë. Ta s'mbajnë erë. Kjo është Telbi. Kurse analiza një për një, si shton këta, prapë po të vazhduan me këtë histori, prapë do të mundi se midis dy të kështu do zgjedhin prapë prapë. Eta gjej Saljani se meqense për klasën politike i dhe dënim e vdekje. Nuk ka diskutim, po do të përgjithsosh, s'le përgjithsi, e dhe flasim kotë, nuk ka lidhje aso së bëja dhe nuk janë këto kriteret që është matur, është perceptim, s'ka lidhje fare, është perceptim i korupcionet në këtë rast, në cilin në Shqipëri, nëse vinë, kanë ardhur para 5 vitesh, ka një pyetësor tip që pyetësin, a paguan kur shkon në këtë sportel, a paguan dhe kjo, a keni dëgjuar për këtë pages, pra jemi në rastet larta të korupcionet. Ndërkohë, nga ana tjetër, raportin tjetër që ka publikuar The Economist, që kemi të bëjmë për që thotë demokraci i brite, këtë bëjë, ka sistem gjyqësor të pavarur apo jo, a kemi sistem gjyqësor të pavarur apo jo, a ka kufizim pushtetit kryeministrit, a ka media të pavarur apo jo, nuk është që kjo s'ka ka, se këto janë... Kështë analizë për demokracinë, për nivellit demokracisë. Këto janë para 100 vitesh, dhe s'ka lidhe, asme OSBE, asme sa qere, asme sa kuaj, asme sa qe, asme sa karoca. Percepcioni, nuk ka lidhe këto me këtë histori. Ne po themi që këtu ka një histori. Ore, me shenja unë ditë bëjë dhe shenja të ndryshme. Ja, të themë numre, të tregoj numre. Kjo është debat që përflasim për raste të institucioneve ndërkombëtare cilat po godasin Shqipërinë. Po që se bëjmë muhabet auri, bëjmë edhe flasim. Nuk jemi dot aty diskutimi. Bëjmë Evropa po për krahin qeverisë shqiptare. Ne po themi, po Evropa po për krahin qeverisë shqiptare, po vetëm këtë janë kemi pasur 3 raporte të organizatave ndërkombëtare që godasin qeverinë. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, shohim se del tani tjetri, i pari për trafiqet e drogës në Shqipëri, e ka nxirr Shqipërinë. Qendër rajonale qendër rajonale për trafikun e drograve të rënda për herë të parë dhe qendër për prodhimin. Asë njerë tjetër nuk e qenë në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit që Shqipëri është qendër rajonale për trafikun e drograve të rënda. Jo vetëm për kanabisin tani më, por është këthyër në qendër ku edhe përpunohet, edhe shpërndajnë drograve të rënda, kokain, heroin dhe për ertë parë, në këto vide kemi pasur një laborator të kapur në bashkëpunim Amerikanët në Zibrak, një laborator tjetër të kapur në Has në pasetimeve Gjermane. Kështu që në këtë kuptim ne nuk mund të themi po e mbështesin ndërkombëtarët, ndërkombëtarët po e mbështesin Ramët, ndërkombëtarët e Kolonjës apo ndërkombëtarët e zonës time aty. Çë ndërkombëtar janë këta? Këta nuk janë. Po duhet të jetë presidenti i Këshillit të Evropës apo ndërkombëtar, duhet të Kolonjës. Pa do vi për Shqipërinë, nuk vjen për Ramën ai. Çfarë ka sinë ose bëse, kupton? Po ore kur ishte Berisha dhe i vini këta, ju thonë se po sa janë. Po e ka sa është me Ramën, nuk e ka për aftësi, po çfarë lidhje ka kjo? Se ose bëhet ti e di ku do vete, ose bëhet te Putini do vetë do të takoj Lavrovi, ose bëhet ti ka kryesin ose bëhet se ka fituar Rama, i takon Shqipërisë për shkak se ajo është me rotacion në vendet e Këshillit të Evropës apo jo? Do jetë një mashtrim të palëve këtu. Lami si profesor ose bëhet ja tani. Lidhe ka se është kryesus i radhës ose bëhet. Më fal. Dhe potencën e ka aq sa diti sa ka potencë. Do të dakord me ty. Do zgjidhi krimin. Çfarë mendon ti që kjo Evropë, po jo më është për shkak. Por kjo Evropë, kjo Evropë dhe kjo Amerikë
mund të lejoj këtu ti e dish domethënë të bësh zgjedhje me vetëm me pal njerëz të thash përpara të grindë të thash përpara të priste kokën ta thash përpara ti izolon po është drejt jo po jo ne duhet diskutojmë mirë po duhet të di të bëndë stakun tani pra mirë jo ja këtu ja këtu edhe në thel duhet të qartësohet është drejt apo jo zgjedhjeve të tjera është drejt apo jo kjo që u bën se që e bën ata e bën po pa diskutim sepse sepse përveç demagogëve në Shqipëri gazetarëve ka dhe njerëz të ambasadës që analizojnë dhe thonë Partia Demokratike thonë nuk do të hyjë vetë në zgjedhje sepse nga 2009 deri 2013 ka shitur 300.000 vota. E kemi provuar këtë. Si, e kemi provuar. Ne kemi numra më zotëri sepse ata bëjnë numrat. Tani jemi këtu. Merrin numrat, shkon në shtëpi, lexo tabelat dhe kupto që nga viti 2009 deri në 2013 ka numruar vetë PD janë numrat. Po LSI-ja ishte me PD në këtë radhë. Mirë. Ajo vlen, po vlen kur janë ndarë. Ka krijuar një tup për cilës, cilën ja ka marrë votat, ja ka dhënë aty. Tani si merr dot? Edhe zveten zgjedhje. I ke biseda klasore. Po apo jo, kanë drejt apo jo? Kush ka drejt që bën atë loj? Kanë drejt këtu, këtu bën analizë. Ndërkohë fillon analiza. Po, këtu fillon analiza. Dhe po të them unë që ndërkombëtar do ta kishim varur edhe Rama. Mundet një. Në rast se ai do të vazhdonte dhe do të hynte në zgjedhje me kokë të vet. Po. E kupton si një parti si dikur e merr. E kupton apo se kupton? Po sikur reforma. Sepse po sikur kuptuar të tjerë. Po sikur reforma të veja atje ku po duket. E kapur nga njën, reforma në drejtësi, për cilën u bën gjitha këto veprime që thua? Mendon ti që, bu, se unë kam parë gjithë sekur. Kam dyshime të arsyshme? Ase diskutoj fare unë që kam dyshime të arsyshme. Qa do bëhet? Po jetë kontrol trafisht edhe të Amerikanëve. Qa do bëhet këtu pësaj? Qfar do bëhet? Arion, ja për fjallën në salim. Kaosit duhet pak. Shiko, tani, edhe njërë tjetër, për që është e numrash që ta kuptojnë qytetarët që ndjekin, se kuptojnë më shumë, po thjesht për t'ja u rifreskuar. Në 2017-ën, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, PDU dhe partitë të tjera që janë koalicion, sot janë shumicë, janë 52%. Absolutisht. Edhe në 2017-ën. Sakt. Pra, është shumicë, edhe sot opozita, është shumicë. Kështu që çështja e numrash nuk ka se si kishte frikë kur është shumicë dy vite përpara. Tani vim te pjesa tjetër për ndërkombëtarët. Sot dokumenti i Bundestagut thotë qartazi, të sqarohet ligjërisht situata e zgjedhjeve të 30 qershorit, të ndëshkohen personat për gjegjes për shitblirën e votës, të bëhet reformë zgjedhore dhe të implementohet ajo. Pra ndërkombëtarët këtu për herë të parë jo vetëm që e pranojnë, po e fusin në dokument dhe votojnë në institucionin, në një prej institucioneve më serioze, që mos të më serioze të perëndimit që është Bundestagu Gjerman. Nga ana tjetër, Departamenti Amerikan i Shtetit ka thënë që presim që situata e zgjedhjeve të 30 qershorit të sqarohet ligjërisht dhe që gjykata kushtetuese të ngrihet një orë më parë. Pra këto janë qëndrimet e ndërkombëtarëve zyrtare, qëndrime të tjera u nuk di që të ketë. Di që Partia Demokratike është tërhequr nga një aksion në 30 qershor, edhe për shkak të koordinimit me ndërkombëtarët dhe shoqet tani ka një tryez të negociuar nga ndërkombëtarët dhe të detyruar apo e kanë detyruar Ramën që vendimarrjen ta nxjerrin nga parlamenti në tryez për të detyruar që të ketë rotacion pasor të shtetit. Po, po, duhet të themi edhe një vërtet tjetër, zoti Saliani. Të gjitha ndërkombëtarët ju përcaktuan lojën që duan ndërkombëtarët luajnë në arenën politike. Pasi deri tani lutet me lojën tuaj dhe nuk arritet dot as me ndjekjen e mandatit, as mos mund të marrë zgjedhje që të ndryshoni mendimin e ndërkombëtarëve. Ndërkombëtarët kanë rregullat e tyre, ne po mësojmë ndonë rregullat e tyre dhe kështu ka ndryshuar edhe aksioni opozitar. Jo, jo, rregulla. Faleminderit. Rregulla ka rregulla demokratike. Si faleminderit na mbaroi koha që kishin tani të diskutojnë. Ju falenderoj për tribunën e sot me politike, diskutuam më sa mundëm. Zhvillimet kryesore politike të javës që sapo mbyll. Ky ishte Kapital për sonte, zonja dhe zotë Rinat Demir.